Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se u gjejmë edhe me provitën e sotme, të cilën si zakonisht gjatë fund vitit ne sigurojmë që në studio bashkë me ne e me ju me qenë edhe drejtori përgjithshëm i fondit të sigurimit shëndetësor e kësaj radhe. Kemi drejtor të ri, tashmë një muaj ka këtë funksion dhe bëhet fjalë për zotin Faton Ahmeti, drejtor i përgjithshëm i fondit sigurimit shëndetësor në vendin tonë. Në nderimet e mia, mirë se erdhët në Provita. Besoj se kemi për çfarë të flasim, sidomos tani kur si tek ju dhe çdo institucion po funksiononi, domethënë në gjendje të jashtëzakonshme, por kur kemi të bëjmë me fondin, vetë fjala fondi din se çfarë do të thotë dhe absolutisht na shkon ndërmend domethënë edhe buxheti para se gjithash, edhe mjetet materiale, edhe mungesat e ilaçeve ose lista e zgjeruar e ilaçeve e shumë çështje të tjera. Por për fillim doktor do doja domethënë një mendim të juaj edhe për faktin se si ju si fondi sigurimit shëndetësor po gjindeni, po funksiononi në kohë, me këtë kohë pandemie, dhe me thënë, e me këto telashe të cilat thëmë, i kemi të gjitha, po jo, e më pas do ndalimi edhe për fushë veprimin e fondit sigurimit shëndetësor. Mirë mbrëma së di, falem derit për ftesën, për mua është knatësie veçantë që sonë të të marë pjesë në Provita, që të zhvillojmë këtë bashkëbisedim së bashku. Gjithashtu, falem deroj të gjithë shikuesit dhe i përshëndes një kosisht të Provitës, të cilët ndanë kohë që të nëndjekin neve sonte. Një kosisht, sa për filim, desha që të falemderoj të gjithë stafin mjekësor dhe jo mjekësor të cilët në për spitale janë të kyçur direkt në luftën me COVID-19, një vrasës shumë agresiv, i cili në kërsënon që nga marsi e këndej. Por, gjithashtu duat të shprej edhe ngushlimet e mija më të sinqerta për të gjithë kolegët dhe familjarët e të gjithë atyre personave të cilët personelit mjekësor, të cilët humbën betejën, humbën jetën nga ky vrasës i trisht. Sa për fillim, fondi shëndetësor, pa dyshim se është një institucion i cili e ka barën e vetë në këtë luft, apo në këtë betejë të cilën ne e zhvillojmë, dhe përderisa i gjithë sistemi shëndetësor përballet me një krizë të thellë, të gjitha spitalet, ku trajtohen pacientët me COVID, përballen me këtë kriz, edhe fondi është ai institucion i cili e ban barën e vetë, sa i përket finansimit dhe menaxhimit të resurseve në këtë aspekt. Po, shpeshherë qytetarët e rëndon sigurisht, nuk dallojnë shumë fush veprimin e fondit të sigurimit shëndetësor me atë të Ministrisë Shëndetësisë, dhe ndoshta e ju e dini edhe nga përvoja juaj, edhe pse tani më vetëm një muaj jeni drejtor me këtë institucion, por megjithatë, do të thënë, ndoshta shumë kërkesa i drejtojnë tek ju, duke menduar se gjithçka vendos fondi sigurimit shëndetësor, por ne i kemi të ndara po këto dy institucione. Pra fush veprimi i fondit sigurimit shëndetësor, në pikat të shkurtëra, që pastaj të ndalemi në qatë tema, për cilat besoj se do kanë rëndësi për, sidomos, jo vetëm për qytetarët, por edhe për mjekët e fushave apo profileve. Fondi për sigurim shëndetësor i Republikës së Maqedonisë së Veriut është njëri nga dy institucionet më të rëndësishme të shëndetësisë së vendit. Krahas Ministrisë së Shëndetësisë, fondi ka rolet edhe detyrat e veta në menaxhimin e institucioneve shëndetësore. Po qëse flasim me një gjuhë pak më të thjesht, kur kemi parasysh që shikuesit të në kuptojnë më lehtë se cilët janë ato detyrat e fondit, unë do e kisha shpjegu fondin si një hallk lidhse në mes të qytetarit, apo pacientit potencial, dhe institucionit shëndetësor, ku qytetarit i ofrohen shërbimet e caktuara, qoftë ato të kujdesit primar, sekundar, por se jo edhe të nivellit tërsier. Pra, fondi shëndetësor, me një fjali të thjesht, mund të themi se është ai institucion i cili qytetarve ju siguron, ju jep sigurim shëndetësor, dhe ai institucion i cili, me një fjali të thjesht, është blerësi i shërbimeve shëndetësore. Pra, fondi shëndetësor bën blerjen e shërbimeve nga institucionet përkatëse shëndetësore, dhe ato shërbime u ofron qytetarëve të vendit, apo personave të cilët në një farë forme kanë sigurim shëndetësor. Ne e dim se në bazë të ligjit për sigurim shëndetësor, është saktë definuar se çdo qytetar i Republikës së Maqedonisë së Veriut është i siguruar në një farë forme. Por, mënyrën e sigurimit do e definoj
apo do e përcaktoj situatën në të cilën ai gjendet. Mund të jetë i punësuar, i papunë, përmjet entit për punësim, raste sociale, pensionistët, mund të jetë bartës i sigurimit, po ka raste të shumta ku mund të jetë antar i një sigurimi ku dikush tjetër është bartës, si për shembull fëmijët e prindërve të cilët janë të punësuar e kështu me radhë. Pra fondi është institucioni që blen shërbime shëndetësore dhe ato shërbime shëndetësore u ofron qytetarëve apo personave të siguruar të vendit. Sferat që mbulon janë këto, domethënë. Sferat që mbulon, nëse bëjmë një analizë pak më të gjon, duke filluar prej mjekësisë primare, ku dihet se në mjekësinë primare kemi të bëjmë me mjekët om, ku janë mjekët e përgjithshëm, janë ginekologët, pastaj janë stomatologët, pastaj në kujdesin sekundar dhe terciar, ofrohen shërbimet specialistike, por edhe kujdesi spitalor për personat e siguruar. Unë kësaj radhe do filloj, do me thënë, me mjekët tam, nga se me të vërtet janë të zëshëm, ndoshta dikush do thotë se mjekët tam e kanë kësaj radhe shumë lek, por nga ana tjetër më sarojmë se problemet e para shëndetësore, me cilat përbalemi ne, mundojme të ja tregoj mu mjeko tam, edhe deshëm apo ju mjeko am i trajton rastet e lehta që kanë të bëjnë me COVID-19. E fasta e do të ndalim edhe për spitali. Kapitacion është 6-3 pik, nëse nuk gaboj, denar, varësisht po. Por një vërejtje, do me thënë, nga mjeko tam, në adresë të fundit, dhe pse të mështemi edhe të Ministri Shëndetësisë, se ju e dini si i bëni ato apo jo, si vendosen këto politika, nuk ndihmohen absolutisht as pak as në mjete më të thjeshta, do me thanë, për mbrojtje, si që janë maskat, mjetet dezinfektuese, e kështu me radhë. Pastaj luajnë rolin e epidemiologu, dyherë në ditë paraqiten në telefon me pacientet e prekur, e kështu me radhë. I dini ato ndoshta besoj se... Ta është të fillim prej ta qartësojmë si është situata aktuale, do me thanë, para Covidit. Situatën e përgjithshme sa i përket mjekësisë primare. Ne dim që ndryshimi fundit i kapitacionit për mjekët om është bërë në tetor të vitit 2019, dhe atëherë kemi pas në dalim me vitet para prake, kur kemi pas... 25 denar, 50 denar... Pre vitit 2016 nuk ka pas ndryshim të kapitacionit. Kapitacioni i fundit është ndryshuar në vitin 2016, ku ka qenë për mjekët përgjithshëm 55 denar, ndërsa në tetor të vitit 2019, kemi një rritje për afro 20%. 20% për stomatologët, ndërsa diku 15% është rritur për mjekët të përgjithshëm dhe për mjekët ginekolog. Pra, situata aktuale e kapitacionit është 63 denar për mjekët të përgjithshëm, 63 denar për ginekolog dhe 28 denar e kemi për mjekët stomatolog. Mirë po, ajo që mendoj se i intereson shikuesit, është se nuk është kjo shuma që paguhet për çdo pacient të vetë, pasi që pacientët më pas ndahen në grupe, ku ka koeficient. Për shembol, pacientët deri në 6 vite, me mosh, grup mosha deri në 6 vite, kanë koeficient për 3.1. Dhe po që se shumëzojmë me 63 denar, deri një shumë që mjeku anë për këtë pacient, rreth 19 denar, pra fërsisht. Pastaj, pacientët për 6 deri në 18 vite, kanë koeficientin 1.2. Vetëm pacientët e grup moshës 18, deri në 34 vite, kanë koeficient 1.0, dhe për ato pacient bëhet pagesa fikse për 63 denar. Pacientët e grup moshës 34-65 vite kanë një pages prej, një koeficient prej 1.6, dhe me thonë, koeficienti shumëzohet me vlerën e kapitacionit. Ndërsa, për pacientët, për grup moshët mbi 65 vite, kemi një koeficient prej 3.7. 3.7 shumëzohet me këtë vlerën e kapitacionit. Qka vlen të theksohet në këtë rast, është se për shkak të stimulimit të ambulancave primare, apo të përgjithshme, për të punësuar mjekëtëri, fondi ka caktuar kuotat të caktuar. Dhe, në qofë se një mjek, një ordinancë, grumbullon dhe i në 2500 pojena, atëherë, a i merë 100% të kapitacionit. Po që se kjo vlerë kalon nga 2500 dhe i në 3500, atëherë mjeku merë vetëm 70% të vlerës. Me qëllim që ajo ordinancë që kalon 2500 pojena, të punësoj edhe një mjek të ri, ti ofrohet një mjeku të ri, ti hapet një vend pune,
Por po, kësaj sume, do të më thonë, duhet të paguaj edhe mjeku në ri, apo jo? Jo, se jo? Në moment kur të kyçet, këto e lutem se... Në moment kur të kyçet mjeku i ri, edhe vazhdon në rritje e pacientve, do të thonë shtimi i pacientve tek mjeku i ri, atëherë mjeku i ri do të marrë vlerën 100% të kapitacionit. Plus, në këtë rast, duhet theksohet se çdo mjek i ri, i cili fillon të funksionojë në kuadër të një ambulance të përgjithshme, ka një vlerë të kapitacionit për 800 poena si stimulim. Edhe ato 800 poena i merë deri në 18 muaj, me qëllim që t'i ofrohet një mbështetje, deri sa të themi ta merë vetën. Në rregull, para se të vazhdojmë me gjendjen me COVID, ju lutem doktor, edhe pik dopti kon vendet rurale, dhe me thonë, moti ko nuk i kemi vizituar edhe për shkak të pandemis, po atje sikur pak kemi ambulanca dhe mjek. Vendet rurale është pak... Ka ndonjë ndryshim në pagesa se ju i keni stimuluar, unë e di se do me thënë keni paguar një shumë mjaftë të caktuar, në dështë pa më stemë të madhe. Tek vendet rurale, për dalim prej këtyne, dhej në 800 poena, në qofë se mjeku siguron vetëm 100 poena, ishtohet edhe një mishi. Do me thënë automatikisht ka 1100 poena. Në qofë se ka dhej 200 poena, ishtohet prap 1000, bëhet 1200. E gjithë kjo ndovë dheri në vlerën e 800 poenave, kur ishtohet një mishi, bëhet 1800, edhe në atë rast, në qofë se e kalon këtë, shkohet që t'i ofrohet kapitacion, për aqë pacient sa realisht ka. Dhe me thonë, përfundon ai stimulimi. Dhe të ju mendoni se janë normal këto çmime, pa e përmendur këtu gjendjen me COVID-pandemi, se këtu, si pas mjekve gjithë një flasë, primar, nuk e kanë pas për krahjen... Tash, do dalë dhe tajot, lutë. Për që të mos ngelimi vetëm të kjo tim, kemi shumë tema për të trajtuar me ju. Tek mjekët anë, me fillimin e pandemis COVID-19, fondi shëndetësor ka bërë lehtësime. Pasi që kapitacioni me vlerë të caktuar, 70% paguhet si pakushëzuar, ndërsa 30% paguhet si i kushëzuar. Qka është kushëzimi në këtë rast? Mjeku anë, përveç që t'i ketë disa pacient të themi në menaxhim, apo t'i ketë të regjistruar në vetë ordinancën e vetë, a i ndaj atyre ka disa obligime, e që si qëllim final kanë përmirësimin e shëndetit të populatës në përgjësi, si qëllime preventive, mbrojtje nga parandalim të smundjeve kardiovaskulare, parandalim të diabetit, parandalim të deformiteteve të caktuara, e kështu me radhë. Dhe në situatë normale, para pandemis, 70% e kapitacionit është paguar si i pakushëzuar, ndërsa 30% që është paguar si i kushëzuar me plotësimin e këtyre qëllimeve të caktuara. E tash, me fillimin e pandemis, fondi shëndetësor ka marrë vendim që mjekët tanë të mos kushëzohen, po atyre të paguhet 100% që i kapitacionit, sikur t'i kenë realizuar këto shërbime. Pastaj, lehtësimet të mëtejshme janë bërë në ato që nuk janë të obliguar pacientët të shkojnë të paraqiten për çdo vizit. Tjetra, pacientët me smundje kronike, të cilët duhet të marrin receta për gjendjen e tyre kronike, nuk shkojnë elektronike. Nga maj, nga qershori kemi filluar me recetën elektronike për smundjet kronike. Edhe diku 80% e vëllimit të punës sa i përket recetave mbulohet bashkë nga kjo pjesë, edhe pacientët nuk paraqiten. Pra, ne kemi një situatë ku me të vërtetë është rrit vëllimi i punës sa i përket COVID-19. Po nga ana tjetër ka ra vëllimi i punës me veprimtarin bas që e ka mjeku anë. Dhe mjeku tamë në luftën me COVID i është lënë bara që të ndjek pacientët kryesisht që janë në tretim shtëpjak. Ato me simptoma opo pa simptoma. Asimptomatikët duhet t'i kontaktoj gjdo dit dhe vetë faktin që e thatë se e luaj rolin e epidemiologut. Jo, epidemiologu në fillim ka detyrë të bëj konstatimin e gjendjes, të bisedojmë me personin që është COVID pozitiv, të identifikoj kontaktet e personit për të bo një anket epidemiologike më të sakt, dhe më pas epidemiologu në atë skemën e përgjithshme shfaqet në moment të fundit, kur merë informata nga mjeku anë, se gjithë shka është në regull më atë pacient, dhe mund të lëshohet nga izolimi. Po mjeku anë, pa dyshim se nuk e lunë rolin e epidemiologut, po vetëm kujdeset për ato pacientë... Regulli, kanë ato edhe ato mbajtjen e ditareve, doktor, vën regull... Edhe ne konsiderojmë që hargjime që janë shtu në mjekësin primare si pasoj e COVID-19
19, mund të mbulohen në ato pagesat të cilët ne i bëjmë jo në bazë të shërbimeve të ofruara, po në bazë të kapitacionit, vlerës së kapitacionit. Kjo është gjendje jashtëzakonshme. I gjithë sistemi shëndetësor përballet me këtë gjendje, klinikat, spitalet, kështu që edhe mjekësisë primare i bie një pjesë e bardhë. Besoj se dëgjon edhe mjekët tam, domethënë ose mjekët familjar tani këtë mendim të juajin ose përgjigjen e fondit sigurimit shëndetësor, gazet edhe nga vetë studio e provitës kanë theksuar këto çështje të cilat unë ju drejtova tani juve ose thën më saktë në emër të tyre dhe sërish ju pyetja. A shkojmë me trajtimin e pacientëve me COVID-19, si po ndikon në aspekt financiar? Tek mjekësia primare apo në përgjithësi? Në përgjithësi do të nisim se duhet të ndajmë në ca vloqe, domethënë gjitha temat. Në qofë se i marim si bazë pacientët që trajtojnë në formë ambulatora, po të quajmë në tregim shtëpiak, vetëm se e theksova se cili është roli i mjekut primar në raport me pacientin. E tash, në qofë se dalim, po që se dalim të trajtimi spitalor, deri para 2 apo 3 muajsh, trajtimi i pacientëve me COVID-19 në për spitale, është realizuar kryesisht në klinikën infektive, dhe në përstatorit, më vonë, du me thonë, prej fillimit të pandemis, njëherë në klinikën infektive, më pas të shtatorit u bësi COVID qender, e tash, momentin aktual, kemi 25 qendra COVID në për tërë shtetin, edhe atë 15 janë të në për maqionit e shpëndara, dhe 10 janë në Shkup, disa klinika veshme janë shëndruar në COVID qendra, që të mund të dilet në krahë qytetarëve, në ndihmë që t'ju ofrohet trajtim spitalor. Në fillimin e pandemis, nuk ka pas fondi ndonjë mekanizëm apo model të ndryshëm të pagesës ndaj këtyre rasteve, por ato janë fakturuar apo është dërguar raport drejt tek fondi në bazë të DRG-së aktuale. Pasi që në qofë se analizojmë sistemin DRG, Diagnosis Related Groups, me thonë janë grupe diagnozash të përafërta, të përbashta, edhe COVID-i nuk ka qenë si procedur e veçant, por është trajtuar si smundje virusale apo infekcion virusal, kur ka pas komplikime, janë futur edhe procedurat të tjera, mirë po këtë shmim ka rezultuar si i pakët në krasim me atës se cilë është shmimi real, apo cilat janë ato hargjime reale, për mbulimin e hargjimeve të një trajtimi të një pacienti me COVID. Më vonë, në konsultimet direkte edhe intenzive me klinikën infektive, është ndryshuar qasja se si bëhet pagesa, apo si bëhet kalkulimi i hargjimeve të cilat janë për një pacient me COVID, dhe janë krijuar gjithsej 12 pako, në mënyrë specifike për COVID-19, edhe atë 4 pako janë për pacientët që trajtojnë në kujdesin terciar, apo në vetë klinikën infektive, deri në 5 dit, prej 6 deri 10 dit, prej 11 deri 15 dit, edhe trajtimet mbi 15 dit, pastaj më pas 4 pako janë për spitalet klinike, dhe spitalet e përgjithshme në për shtetin tonë, dhe në fund me një kosto 30% më të lartë, janë pacientët të cilët si 4 pakot e para, që ishin të klinikës infektive, mirë po ku ka pas nevoj për intubim, me thamë për ventilim mekanik të pacientëve. Këto pako janë për 30% më të shtrejta, po tash, kur bëjmë një analizë se sa kushton një ditë spitalore i pacientëve me COVID, një mesatare del dikun të 12.000 denar, kushton një dit spitalore për pacientët që janë të... Për jo shumë të rënda, se kemi apo në përgjësit? 12.000 denar është për një rast me COVID. Ndërsa plus 30%, pse kësaj vlere, janë pacientët që janë në ventilim mekanik. Kjo është vlera mesatare që i kushton fondit shëndetësor për të mbulu një dit spitalore të pacientit me COVID. Rego, doktora, me ndoni se ju me këta numra ka që të mëdha, po jo, me këto shifra, me këto raste, dhe mund të ja dilni, dhe me thënë.
në aspektin financiar, nga se, do me thënë, mjekët ose përgjithësit e spitaleve, besoj se tani, kur edhe duhet ta bëni, apo jo, realizoni bugjetin, të ndani mjetet materiale për çdo klinik, për çdo institucion publik shëndetësor, do kenë kërkesa shumë të larta dhe në një apo tjetër mënyrë, do shta edhe i ka kapur paniku se si do ja bëjnë edhe vitin e ardhshëm, se po gjetë se nuk do të ndalemi këtu, ose kjo pandemi do na përcjellë edhe muajt e tërë. A mendoni se fondi sigurimit shëndetësor do ketë mundësi çdo pacienti t'i asiguron këto 12.000 denar për të trajtuar në një spital? Se nëse i pyesim do shta përgjithësit, gjitha erë kemi ankesa, apo jo se kur kemi të bëjmë për mjetet materiale, gjitha erë janë të fakta. Nëse fillojmë edhe për juve, edhe për neve, në me thëmë do të ankohemi se nuk mjaftojnë mjetet materiale. Qëka është rëndësishme në këtë moment, viti 2020 ka fillu si një vit i zakonshëm shëndetësi. Kur është bërë planifikimi i bugjetit në fund vitin 2019, është planifiku një vit i zakonshëm 2020. Po me vetë fillimin e pandemis në mars, këj vit shëndrohet në vit jashtë zakonshëm. Edhe kemi situatë ku shteti, shëndetësia, në këtë rast, përballet me një smundje të re, me një smundje që nuk ka ekzistu, nuk ka mund parashikohet, edhe pa dyshim se resurset janë drejtu në atë vend ku ka pas nevoj. Si ka fillu klinika infektive të trajtoj pacientët, këto raste nuk kanë qenë të planifikuara, fondi shëndetësor ka rezervë. Edhe është intervenu, apo unë para për që i thëmë janë injektu mjetë e shtesë në klinikë për të mbulu harxhimet. Në anën tjetër, të gjitha qendrave COVID, të cilat kanë operu në shtetin tonë, u është ndihmu me mjetë financiare për të përballu këtë pandemi. Njëtë, të flasë tash prej se ka më arthun, në nëntorë, ndajtëm një sasi mjetësh, tash para disa ditësh ndajtëm një sasi tjetër, dhe nuk ka problem me këtë pjesë. Ka mjetët të mjaftueshme dhe i siguroj qytetarët tonë. Këtu dësha dhe lidhem, ju lutem drejtor. Do me thanë, nëse marim për asysh se jo, ato rezerva i keni darë dhe si pas jush po delë se do me thanë asë një spital nuk ka ngecë osa nuk ka probleme financiare për të trajtuar një pacient, atëherë shtrohet pyetja se sa tani në këto bugjetet të cilat do i caktoni, ne umërovesh se nuk do i publikoni shifrat se ende nuk jeni sigurt, se varësisht se cili spital sa ju ka kërkuar, se varet edhe jo, apo jo. Nga anë tjetër, sa tani ju si fondi sigurimit shëndetësor do jeni në gjendje, t'imbuloni eventualisht të rastet, të gjitha rastet që janë se nuk kemi ne vetëm me COVID, pacient kemi edhe smundje tjera, apo jo, të cilat gjithashtu i kushton në trajtimi pacienteve gjithë hospitali. 2020, drejtor, e keni planifikuar ajo si gjendje do jetë e zakonshme për bugjet. Nuk do të mundeni vitin e ardhshëm nëse jeni drejtor prapë në këtë studio të thoni se ka qenë një vit i jashtë zakonshëm. Dhe me thonë, se tani duhet të planifikoni bugjet. 2020 ka qenë një vit, ka fillu si një vit i zakonshëm. Është shëndëru në vit jashtë zakonshëm edhe është të përfundu si vit jashtë zakonshëm. Po këtu vlenë të theksohet se nuk ka pas në ngecjen në finansim. Mendova 2021. Nishin, po, kërkoj një gjesë se ende suar kaptur, dhe me thonë dy diri. Mere balansin e fundit. Janë injektu mjetet të mjaftushme në fondin shëndetësor, sa për t'imbulu të gjitha argjimet e sëllat në paraqiten me këtë rasë. Kështu që ne nuk kemi pas problem në këtë piesë. Ne i servisojmë të gjitha argjimet të cilat paraqitim. E njëta pyetje ishte për 2021, po unë ngatrova vitin, më falni. Sa për ilustrim, në atë bugjet të cilin e përfundojmë vitin 2020, në bazë rebalansit të fundit, me mjetet që janë shtu, ne me atë bugjet e fillojmë 2021. Vetëm, këto duhet mos harojmë se në 2020 kemi pas 9 muaj pandemi. Urojmë që kjo situate e vështirë të vazhdojë deri në muajin e tretë, në mars, apo deri në prill, maj, qëshor. Jo gjatë gjithë vitit, po a jeni të gatë qëmë si fond për në aspektin financiar? Pa tjetër, pa tjetër. Gjdo klinikës, gjdo spitalit që do kërkon bëket? Shëndetësia është prioritet numër një, i shtetit në këtë kohë krize. Edhe fondi nuk është vetë në këtë rukëtim. E gjithë qeveria e Republikës e Maqedonisë e Veriut është në dispozicion të ofroj në dim, të mbështes fondin që t'i servisoj nevojat e spitaleve. Ju tash dalim pak prej sferës tonë, po shtetin ndihmon qytetarët, ndihmon bizneset, të cilat janë pasoj e pandemisë COVID-19. Shtetin nuk do të bën të atë gjë në qofse nuk do të arrinte të servisoj harxhimet e sektorit shëndetësor, i cili është sektor më i prekur në këtë luftë. Plus, brenda
javës kaluar ne patëm vendim 3 ku stimulohen apo ku shpërblehen mbi 7000 punëtorë shëndetësor, të cilët kanë qenë të kyçur direkt në luftën me Covid, edhe ata shpërblehen në mënyrë linare. Do të thonë shpërblehen në njëjtë. Kështu që I siguroj qytetarët që të paktën këtë pjesë nuk duhet ta kenë breng. Çdo qytetar që do ketë nevojë do të shërbehet në shëndetësinë publike, pasi që kapacitet e ka, mjet e ka, profesionalizëm ka dhe shërbimi do të jetë në nivel të duhur. Pa. Testimi për COVID-19, nëse shkojmë sipas gjitha rregullave, është pa pagesë apo jo në një kuam. Kemi raste kur pritet termini, ndoshta ju do thoni nuk pritet, po qytetarët thonë se presim nga 7 ditë, ndoshta edhe kalon smundjen, kalon kozgjatja e izolimit dhe pastaj ndoshta I vije radha dhe janë të detyruar deshën apo jo të bëjnë teste private. A keni menduar ndonjë zgjidhje për këtë çështje? Tash ka shumë institucione të cilat ofrojnë testime. Mirë po në kuadër të shëndetësisë publike, barën kryesore e ka mbajtë padyshim Instituti për Shëndet Publik. Unë besoj se kanë bërë punën në mënyrë profesionale, në sigurim të shpejt, sa më të shpejt të rezultateve. Njëjtë këtu kanë qenë të kyçura edhe qendrat për shëndet publik. Duhet të I theksojmë se qendra për shëndet publik e Shkupit, përveç se ka marrë strishën nga pacientët, apo e ka bërë tamponin, ka bërë edhe testimin, I ka pas aparaturat e nevojshme. Njëjtë edhe qendra për shëndet publik e Manastirit, ndërsa qendrat për shëndet publik tjera që mendara në pështet, kanë bërë marrjen e strishës, ndërsa testimi është, apo përpunimi është bë, I materialit është bërë në Institutin për Shëndet Publik. Çmimi është definu, ka pas çmimi referent, çmimi momental është në vlerë për 1800 denar, ka pas oscilimit të çmimeve, si jenë paraqit prej fillimit të rasteve, nuk ka pas pako specifike për COVID-19, por është bërë në kuadrë të pakove egzistuese, dhe në këtë pjesë, nuk ka pas ngecja, po të themi problemet të natyrave të caktuara. Po, ne tani do I prekim edhe ca çështje, më shkurt, e pastaj nëse ka nevojë do ndalemi prak te buxheti dhe borxhet e klinikave, nga se çdo fund vit kur kemi pasur, domethënë, edhe drejtorët e tjera, apo jo, që kanë qenë në fond sigurimi qendetësor, kanë thënë se, apo thuaj se, gjitha klinikat kanë borxhe dhe ato borxhe zakonisht fondi disi çdo fund viti ja ka shlyer, se di se sa do të ndodhe dhe kësaj radhe kjo, sidomos kur e dim se jemi në gjendje krize. Tash në qofë se të fillojmë me buxhetin. Viti 2021 u thash edhe pak më herët se do të filloj me buxhetin, të cilin e përfundon viti 2020 në bazë të rebalansit. Ne thonë bëhet fjalë për dikund afro 35 miliard denar. Çka është një trend pozitiv, se në kuadrat të këti buxheti, vendin kryesor e zonë shërbime shëndetësore, ku bën pjesë të gjitha shërbime shëndetësore që ofrohen në kuadrat të shëndetësis në shtetë, spitale, ordinanca, banatore, e kështu me rratë. Kemi një trend të rritjes nga viti 2019, ku 86% të buxhetit ka qeni dedikuar apo I destinuar për shërbime shëndetësore, pastaj vazhdojmë me vitin 2020, duke marrë prasysh rebalansin e fundit, kemi një vlerë prej 88% të buxhetit për shërbime shëndetësore, dhe tash në vitin 2021 planifikimi është që 89% të buxhetit, apo 30.7 miliard denar, të jenë për shërbime shëndetësore. Dhe për sëri e them, po që se ka nevoj, do t'i njëktohen mjete ekstra në Do me thonë, nga kjo studio ju po garantoni gjithë përgjesit e spitalive, po edhe qytetarët në ndërkohë, se nuk do kemi ndonjë krizë për t'i trajtuar pacientet në për spitale edhe në institucionet, ashtu po thonë, apo I mundarë më raksojmë Budgeti është në kondicion që në aspektin shëndetësor, për këtë jam kompetent të flasë, qytetarët nuk duhet as pak brengosen për këtë. Klinikave, spitaleve, të mos I përmend mi tani edhe se disa ca I dim do jashlyni, borxhet e tjera që I kanë, domethënë. Borxhet, te pjesa e borxheve, ne kemi kërkuar si fond shëndetësor që të bëjmë një analizë edhe jemi në grumbullim e sipër të informatave, pasi që borxhi në institucionet shëndetësore ndahet në dy grupe. Ka të bëjë me borxhin e brendshëm, intra shëndetësor, pra borxhin ndërmjet klinikave,
njëra klinik i ka bërë tjetrës. Si shpesha më mund t'i marim në një emër si transfuziologia, dhe me thënë mendojnjë... Mendojnjë klinik. Po, zakonisht klinikat që ofrojnë shërbime, po, apo shërbime, institutet që ofrojnë shërbime. Se kirurgia pa transfuziologjin nuk funksionon, normal se... Normal se ka, shembr, ka, po. Ka raporte mes dy subjekte, vatojnë subjekte në veti. Kështu që, po gjithashtu, duhet të ceket se institucionet shëndetësore kanë borxhe edhe ndaj subjekteve të jashtme. Jo vetëm në kuadër të shëndetësisë. Ne si fond kemi siguruar një mbështetje për shlyerjen e këtyre borxheve. Besoj se ky trend do vazhdojë. Interesi i përgjithshëm është që të kemi një shëndetësi sa më pak të zhytur në borxhe, që të mund të jenë më likuide dhe të mund të ushtrojnë veprimtarinë vet në mënyrë më të relaksuar, ta quajmë atë aspektin financiar. Për dallim prej viteve të kaluara, vitin 2021 kemi vënduar një parim në sistemin e kontrollit, edhe raporti fond spital do të jetë kontroll në nivel mujor. Ne do ndjekim spitalet, shtëpitë e shëndetit, se si e menaxhojnë buxhetin cilën i ndahet prej neve për të parandaluar mundësinë që të mund të thellohen më tej në borxhe. Pushimet mjekësore kohëve të fundit u bën një problem mjaft i madh. Disi ndryshoi shpeshherë edhe koha e izolimit ose në karantinës apo jo. Deri në 15 ditë i mbulonte domethënë fondi sigurimi qendëror. Pastaj kishim një paus prej 5 ditësh, i cili paraqeste problem edhe për qytetarët, edhe për të punësuarit, po nga ana tjetër edhe për mjekët tam, nga se ata edhe prisnin apo jo nga komisioni i fondit sigurimi qendëror, leje, por u duheshte me një diagnozë tjetër, jo me COVID, edhe këtu paraqiteshte domethënë problemi. Po tani më duket u zgjidh ky problem, ashtu më zgjidh para se të shkojmë studio më shumë, domethënë kështu do të shpjegoj. Problemi 5 ditë ishte mes pushimit mjekësor edhe komisionit, ta. Verifikimit. Se e dim se deri në 15 ditë, mjeku am jep pushim mjekësor, dhe atë pushim mjekësor nuk e mbulon fondi, por e mbulon punëdhënësi, jo fondi. Dhe na e shëronë si funksionat. Mbas 15 ditë që të parë, pacienti nështrohet kontrolit në komisionin e fondit, dhe po që se i vazhdojt edhe njëherë, 30 ditë që i përmbyllet me pages nga punëdhënësi. Nga ana tjetër, në qoftë se komisioni konstaton se pacienti duhet të jetë edhe mëtej në pushim mjekësor, për te 30 ditë, atëherë vazhdon fondi shëndetësor të paguaj për atë pacient. Kjo që e cekët ju, problemi i ati 5 ditë qëndron në atë se prej fazës kur i kryhet 15 ditë, deri në ditën kur duhet të paraqitet para komisionit, pacienti është në vakum zonë. Edhe në qoftë se i vazhdohet pushimi mjekësor, ajo është imbuluar të punëdhënësi vetë, po në qoftë se nuk i vazhdohet, çka ndodh atëherë? Ne e menaxhojmë këtë pjesë, që në qoftë se i vazhdohet, apo nuk i vazhdohet, pacienti mos ketë reperkusione tek punëdhënësi, po mund të quhet sikur ka qenë në pushim mjekësor. Edhe një rrisi tjetër, për cilën mendoj se duhet ta dinë edhe shikuesit, po pastaj që e din mjekët familjar nga se ata janë atë sistemi dhe gjatë gjithë kohës i ndjekin risit. Tani edhe mjeku am, për dalim nga deri ditë më parë, ka të drejtë t'i bëj analizat më specifike, laboratorike, qofshin për ato që duheshte, do me thonë, t'i bëjnë tek specialisti, si që është CRP-ja t'i demere të kështu me radhë, por unë nuk dojë lodhi shumë në këto tema, por s'paku cilat janë këto risile të adine dhe shikuesit për shkvar krejt mund të drejtojnë të mjekua. Mjeku am ka të drejt të udhëzoj pacientin që të kryej analiza laboratorike me udhëzim laboratorik të tipit 1. Dhe me thonë, i ka të saktuara cilat shërbime mund t'i kërkojmë nga laboratorit. Që nuk i kishte më para, po? Dhe CRP-ja, po nuk i kishte. Edhe CRP-ja dhe dëdimerët janë analizat të cilat kërkojnë specifik tash për këtë rast. Që faktikisht janë relevante për trajtimin e pacientëve me COVID. Mjeku am, në bazë të sistemit para prak, do duheshte që pacientin të drejtoj, të udhëzoj në specialist, specialistit ja shënoj këto analiza, t'i bëj pacientit dhe të kthehet prapë te mjeku am. Kështu që kishim një humbje kohe, apo faktikisht një humbje kohe të pacientit, ne bëm një njërisi, bëm një udhëzim laboratorik të ri, të cilin e quajtëm ulë njësh COVID,
i cili do tjetë aktual, derisa zgjatë komplet periudha e pandemis, dhe me përfundimin e pandemis, kjo udhëzim do të ndale se funksionuari, me këtë udhëzim, përveç analizave tjera, përveç pakove tjera të cilat mjekut anë i takojnë, janë shtuar edhe këto dy parametrat, CRP dhe dodimerët, dhe pacienti nuk ka nevoj të endet në për specialista, për në për spitale, vetëm për të bërë këto analiza. Edhe kjo është një letësim për të dy palët. Edhe për pacientin, edhe për mjekun. Kryemi të pushimet mjekësore, kemi persona që janë me smundje kronike, apo jo disi në fidim të paracitjes gjendjes të zakoshme, zgjerimit të pandemisë, pat ndryshime. Ishim, dhe me thonë, personat me smundje kronike të liruar nga puna, pastaj ata të moshës bi 64 vjeç, e kështu me radhë, tani prap kemi ndryshim, dhe me thonë, qëfar... Situata është ngjashme. Këto janë regulativat ligjare se kur është pushim mjekësor, kur quhet. Në çdo munges në punë, dhe i në 30 ditë, mbulohet nga punëdhënësi. Mbi 30 ditë mbulohet nga fondi shërbimi. Apo flasë për në kohën e pandemisë, drejtor, edhe për personat me smundje kronike? E njëtë është. E njëtë është? E njëtë është. Në rrëfut, mendoj se, ja, dhe zyrtarisht u shqartësua edhe njëherë. Do të duhet pacientët ju këthej. Se jo të gjithë pacientët trajtohen në për klinika, në për spitale. Dhe për ata, atë që shkojnë atje, fondi paguan, spitali paguan, nuk paguajnë pacientet, apo jo. Po nga anë tjetër, kemi ne pacientet e prekur me COVID-19, doktor, që trajtojnë në shtëpi. Shumë jetë materiale shpenzojnë, shumë argjime shpenzojnë, kemi lista pozitive, po, është e vërtet që një piese antibiotikëve ose ilaqeve, por vitaminat nuk shkojnë me recetë, me thënë, u kushton atyre shumë më shumë trajtimi në shtëpi. Pacientët... A keni mundur diçka të gjeni ndo një zgjidhje, ose a keni mundur disi t'ja leconi pacientve për shemë, që trajtojnë në shtëpi? Se di, është e qartë, dihet se si është trajtimi një pacienti me simptomat të leta, apo me simptomat pak më të randa, edhe është botërisht e ditur, mjeku a me menaxhon atë rast, në që fëse pacienti është në gjendje kritike, si ju që thoni që të marë terapi, apo të vazhdoj trajtim shtëpiak, po në kushtet improvizuara, spitalore. Të ndodhin edhe këto gjëra? Ajo është një fatkeqësi që nuk duhet të lejohet realisht. Në qoftë se pacienti është në gjendje më të rëndua shëndetësore, dihet ku trajtohen ato pacientë. Në qoftë se kemi spitale, kemi COVID-qendra të cilët funksionojnë për këto raste, apeli do të ishte që qytetarët mos presin për përkeqësohet gjendja dhe të shkojnë në spital vetëm kur vije momenti fundit. Po një trajtim kohë i siguron një shërim të suksesshëm. Se edhe mjekët, edhe personelin mjekësor, e bijem në një situatë ku s'kanë çka na bëjnë. Kështu që në qofse vështirësohen simptomat, kalon nga simptomat leta, kalon në simptomat pak më të rënda, rruga dihet. Duhet përfundoj në trajtim spitalor, ku i ka të gjitha kushtet, medikamentet, suportin apo ndihmën me oksigjen, oksigjenoterapinë edhe i ofrohet një shërbim cilësor. Arritët të vendosni bashkëpunim me klinikat, spitalet private për të trajtuar pacientët me COVID-19 me çmime normale, doktor? Arritët apo jo? Pat një iniciativë të kyçen. Iniciativa ishte, po nuk dija, po përdoj edhe si... Pat një iniciativë të kyçen, po këtu është dy spitale faktikisht i bashku në ekipet, edhe të them drejtën, nuk është kompetence fondit kjo, nuk e di ku është, nuk e di deri ku kam bet në... Pagesave ma me menja që jo do. Nuk e di deri ku kam bet kjo procedur në Ministrinë e Shëndetësisë, ka marrë leje apo s'ka marrë leje, pasi që ne jemi aktori i dytë në këtë rast. Pasi që ti siguroj të gjitha lejet, atëherë kyçet... Por ju do pajtojnë i për mërë prasisht për çmimin, sa do kërkojnë atë? Jo, çmimet referente. Çmimet referente që... Ne kemi definu pako për këtë trajtim edhe ato janë pajtu që t'jenë me të njëtët çmime. Drejtor, kemi edhe shëndetësinë elektronike. Kishim carisi, apo jo? Fatë se... Po tash... Momentalisht si qëndronë. Te reformat, qëfse kyqemi të bisedojmë për reformat. Si reformet cila tash është duke u zhvillu në kuadrë të fondi shëndetësorë, është reforma në kujdesin primar, në atë që edhe e fillu me misionin. Kujdesi primar, në qofse përmirësohet, në qofse ka risi, si edhe risi, pa dyshim se bëhet barierë ku i parandalon shumë smundje. Edhe kujdesi primar është ai cili do të garantoj për populatën një jetë më të shëndetshme, ta qojmë.
në bashkëpunim me Bankën Botërore, po gjithashtu edhe me në bashkëpunim të ngushtë me Organizatën Botërore të Shëndetësisë, Fondi Shëndetësor është duke zhvilluar reformën në mjekësinë primare, ku do të ketë shumë risi edhe për nga aspekti i pagesave, edhe për nga aspekti i shërbimeve që do të ofrohen. Dhe qëllimi është jo vetëm të bëhet reforma, edhe të implementohet, por qëllimi është në kuadrat të asaj reformave të ketë përmirësime të kopaskoshme, me qëllim final ofrimin e shërbimeve sa më cilësore për qytetarët tonë. Sa i përket shëndetësisë elektronike, shëndetësia elektronike është një trend botëror, ku shtete të zhvilluara veçmë i kanë përfunduar këto procese dhe shkojnë në përmirësim të vazhdueshëm të atyre moduleve të implementuara. Në qoftë se i kthehemi shtetit tonë, tash Ministria e Shëndetësisë, fondi, institucionet relevante tjera shëndetësore në vend, janë duke përgatit strategjinë, është në përpunim me SIP-ën, edhe besoj se janë çështje ndoshta një javë dy, ku do ta kemi strategjinë e gatshme. Strategjia ka pas për qëllim të bëjë harmonizimin e atyre produkteve apo atyre moduleve të cilat janë ekzistuese në sistemin tonë shëndetësor, që të mund të shfrytëzohen edhe më tej, por edhe zhvillimin apo ndërtimin e sistemeve të reja që do të kontribuojnë në një shëndetësi pa letra, të quaj. Fondi shëndetësor në këtë aspekt ka modulet ndryshme si DRG, si moduli specialistik, si moduli për pacient, për qytetarët ku mund ta kontrollojnë sigurimin shëndetësor, bazën, në çfarë baze janë të siguruar. Më pas kemi bërë një hap shumë të madh në këtë drejtim me fillimin e përdorimit të recetës elektronike për smundjet kronike apo për pacientët kronik, ku përfshihen diku rreth 85% të recetave të cilat lëshohen në përdorim, dhe na ka mbet faktikisht vetëm 15% e recetave që duhet të fillojnë të përshkruhen me anë të... Shka u bo me kartelat elektronike, doktor? A, drejtar, se... Kartelat elektronike është... Kemi ngelur asfa kartele elektronike, asfa livrezat e dikush me disi, vetëm e numrin AMS, ashtu disi po funksionoj. Emira ati sistemi është... A ka ndonjë rishin këtë drejtë? Emira ati sistemi është se në atë ko për çdo pacient është gjeneru një numër i veçantë shëndetësor, kështu që më pacientët nuk evidentohen në bazë të numrit AMS, që është e dhënë personale, dhe nuk guxon të përdoret nga institucionet të ndryshme. Po me gjithat ashtu shumrat e... Si projekt ka dështu. Si projekt ka dështu edhe ato kartela nuk janë në shfrytëzim. Zgjidhjet e ardhshme do jenë jashtë kartelës. Dhe thonë nuk do tjetë një zgjidhje cila do të përfshi përsëri futjen në përdorim të një kartele 3. Si do bëhet zgjidhja, përfundon strategjia, kur ta kemi strategjin e gatshme, kyçen edhe institucionet tjera relevante me letër njoftim apo diçka tjetër, do e mendojmë se si do veprojmë në këtë rast. Ende nuk kemi një informat konkrete, të themi se kjo përfundon, shkojmë me këtë tjetërën, pasi që jemi në fazë të ndërtimit të strategjisë për këtë pjesë. Në fillim, patë ca malverzime me çmimet e unifikuar, apo jo në përbarnatore, e dini dhe vetë, duke filluar nga maskat, prej 5 denar, në gjithën 100 denar e këshume rat, disi prak intervenuat, nuk e disi, kemi shumë ilaqet cilat në barnatore të ndryshme, dhe me thënë, shiten me çmimet të ndryshme, si komentoni ju këtë. Do dalë pak jashtë kompetencës si drejtor. Nese, me gjitha, du të thëmë se, kur unë thashe dhe, barnatoria është me gjitha është e lidur me fondin e sigurimit ju. Barnatoria, këtu është, barnatoria lejen për funksionim, për punë, e merë prej Ministrisë të Shëndetësisë. Konkuron për të bo pjesë e rjetit të institucioneve shëndetësore, edhe më pas në bastë të kuotave... Kemi edhe biron e ilaceve, jam e vedish me drejtor, po me gjitha qeni drejtorin institucionit edhe sa do këto jeni në këtë... Ne jemi përgjegjës në funksionimin e një barnatore, vetëm sa i përket barnave të cilat janë në listë pozitive. Do vi edhe lista pozitive në radhë? Ajo është kompetenca jo, dhe ne nuk kemi kompetencë të bëjmë kontrol të funksionimit të vetë barnatores. Atër, në regullë, është të fashmës po jep në një risin këtë drejtë, me di se nuk është në kompetenca, jam shume sigurët, por me gjithat edhe si problem, do me thënë, e parashtrova, e ma mërmenja se edhe ju i keni mendimin e ju e në këtë drejtim, me listën pozitive, më t'i ko nuk e keni zgjeruar, apo? Lista pozitive,
për herë të fundit është zgjeru, në qofë se e qumë si zgjerim pak më të madhë, në vitin 2009. Dhe më pas, një herë është një barë në vitin 2011, dhe herën e ashme në vitin 2014. Tash ka regulativ 3 që sugjeron se si duhet të zgjerohet, edhe kjo është pjesë që edhe personalisht më intereson, një onë farmacist me profesion. Po magjistri farmacist. Magjistri farmacist, një kostisht magjistri menajmentit. Kështu që jam në analize si për të kësaj problematike, për të pa mundësit se si mund të arrim në zgjerim të listës, po rruga si arrijet është mire definume. Klinikat përkatëse, pasi shëndetësia terciare është kulmi shëndetësis në shtetin tonë, klinikat përkatëse bëjnë propozim deri te Ministria për futje në listë pozitive të në një bari që ato e qunë si aktuale. Më pas, komisioni informuar prej Ministrisë, po në pajtim me fondin, bë vlerësim se cili barë duhet të futë. Shumë ilaqe, se nuk kemi drejti përmendmi ilaqet në studio, s'paku jo nga ana ime, nuk janë listën pozitive. Sidomos për smundjet e radha, kemi probleme edhe me pacientët që janë të smurë me hepatit C, për shemë, dhe smundjet tjera, smundjet radha, edhe përveç atyre neve dhe shumë ilaqe tjera për smundje kronike, nuk i kemi listën pozitive dhe janë të detyruar, do me thëmë pacientët, të paguaj një shumë pakës më të lartë. Edhepse nuk janë disa... Prandaj përthem, motiko nuk është gjeruar, a keni risi apo jonë këtë drejtë? Edhepse disa barna nuk janë në listë pozitive. Po, në anë të bugjeteve të kushtëzuara, disa barna janë finansuar prej fondit. Në klinikën infektive, barnat për hepatit B, hepatit C, barnat për HIV, apo SIDA, janë finansume. Barnat për fibrozë cistikë, në kuadrë të klinikës për smundje të fëmijëve, po një kostisht edhe në kuadrë të klinikës për të kësaj të institutit për smundje të mushkrive të fëmijët kozle, janë të finansume. Janë të finansume në form të bugjeteve të kushëzuara për furnizim me ato barna, pasta janë një pjesë si hormonet për rritje, janë të finansume prej programeve të ndryshme, qoftë Ministrisë Shëndetësisë, qoftë të fondit. Për fibrozë cistike kemi gjithashtu finansum një barë, mos përmendi jemë në trektar, pasi jemi në emision, finansum për një pjesë, për një numër caktum të pacientëve. Janë barëna që finansohen, nuk janë listë pozitive, po me bugjetet të kushëzume, ka mënyrë. E gjeni mënyrë, ndoshta, po me gjithat, mendoj se duhet të jenë listë pozitive, se vetë pacientët e kërkojnë një gjë të këti. Drejtor, kemi neve, tani, ndoshta, po flasim për edhepse jemi në gjendje të jashtëzakonshme, po me gjithat ne kemi pacientë të cilët ka nevoj të trajtojnë jashtë. A ka ndo një ndryshim këtë drejtim, përveç faktit se dim se par qëfar do loj ndërhyrje kirurgjike që nuk trajtohet këtu, ose ndoj një trajtimi një pacienti, ju i dërgoni të me thënë dhe i mbulon fondi sigurimi që ndërë, po jo të gjitha rastet. Dhe këtë drejtim eventualisht shtuar diçka, kemi risi apo jo? Është procedur që nuk ka ndryshime kohës fundit, është thuajse e njëtë. Gjdo rast i evidentum në shtetin tonë që nuk mund të trajtohet në klinikat tona, klinika jep mendim konziliar, sa i pacient duhet të trajtohet jashtë vendit për atë diagnozë. Në atë moment fondi bën grumbullimin e dosjes pacientit, kërkon oferta prej spitaleve jashtë vendit, dhe edhe në këtë rast fondi zgjedh të ofertusin më të lirë, dhe pacienti dërgohet për trajtim në atë spital. Shuma që pacienti e paguan, është e definume në këtë formë, paguan 20% si participim, thot, po jo më tepër se 200 euro, 12.000 denar, dhe me thonë, sa do që të kushtoj operacion një jashtë, pacienti paguan vetëm 12.000 denar participim, dhe shërbimi shëndetësor i ofrohet jashtë shtetit tonë. Po, kaluam smundjet e radhe dhe këto problemet që kishim dhe me pacientët që duhet i dërgoni jashtë. A kemi apo jo shumë pacientët ti dhe eventualisht, drejtor, ju lutem, gjdo rast që ka nevoj, a u dini në ndim, se ne në rjetet sociale po shofim shumë reagime, po shofim shumë ankesa. Si pasusht, cilë është e vërteta? Ne mundohemi ti ndimojmë, edhe t'ju kryim punë të gjitha rasteve që paracitën të ne. Me thonë,
Po, por ka një procedurë, se po thonë që do me thonë mendimin konsulier, shumë rallë e kalojnë. Nuk është kompetencë e fondit. Në, procedura në fond fillon në atë moment kur pacienti vije me mendim konsuliar. Kur thotë se unë nuk mund të trajtohem në shtetin tonë, faktikisht mbani qare si fond. Edhe aty ka një procedurë në fond, por shumica e procedurave që janë të arsyshme, edhe që janë për intervenime, fondi imbulon. Ka komisione të dy shkallëve, shkallë parë, shkallë dytë, çdo lëndë kalon në për këto komisione, dhe në fund merret vendim se ku do trajtohet ai pacient. E tash, në qofë se dikush reagon në Facebook, as pak s'ka bo tentativ për të përsiguru trajtim. Nuk di shka të thëmë për këto rast. Regull, unë e shofë si fenomen, si probleme, tani ju e jepni mendimin e juaj, ata në Facebook, ne mundohemi, apo në për media din shumë shpesht paraqiten. Është pjesë ndishme. Është pjesë ndishme, drejtar. Veçanërisht për raste kur ka edhe urgjencë, ku duhet të veprohet brenda ditës, ne arrim që brenda ditës të mbledhim të dy komisionet, të marim vendim, edhe të bëhet pagesa në institucionin ku shkon pacienti, të sigurohet udhëtimi i pacientit dhe të shkojë jashtë vendit. Po pacienti duhet ta kalojë atë rrugën. Në qofë se është në trajtim në klinik, ta marë mendimin konziliar në klinik se nuk mund të trajtohet. Tash ka disa raste ku shprehin dëshirë për të trajtu jashtë vendit, mirë po të trajtimi mund të bëhet në shtetin tonë. Klinika normal se nuk jep mendim konziliar për ato raste, për një ndërhyrje që mund të bëj. Po pacienti ka dëshirë të shkoj jashtë. Ato raste nuk parashien. Dritor, jemi minutat e fundit, do ju le juve. Të thoni ata, që ndoshta është dashur që pyës, ose e kam lëshuar, mendoni se duhet të adin shikuesit e provitës, duke theksuar faktin këtu se jo vetëm qytetarët e rëndom, të ju ndjekin edhe mjekët, qarë është ajo që do kishi dashur, dhe me thonë, të theksoni si një drejtor i ri, që ka përvoj, dhe me thonë, një muaj në fondin e sigurimit shëndetësor, jeni me në shkrim të lidhur, këtë duhet, do e mos dhe thonë, dhe me thonë, nuk varet vetëm që shka nga dëshira juaj, po apo e drejtori tjetër, do thotë, pa pajtimin e juaj, edhe drejtori tjetër nuk mund në shkuaj, apo ndo dhe kundër ta, dhe keni apo ju ingerenca sakta që kur do një diçka, të bindë një edhe kolegun e juaj, se ka arsye pse. Fondi si koncept funksionon në atë formë prej viti 2006 këndi. Janë dy drejtorë me përgjegjësi, me obligime të barabarta. Ne funksionon në mënyrë kolegiale, gjërat e arsyeshme, gjërat qëllimin një kryesor është dhjetë, avansimi sa më i madh i shëndetësisë në vend. Ajo që do të doja si përmbyllje, dhe pse shumicën në përgjegjësi i cekëm, është që kalojmë një situatë të vështirë si shtetë, ne si fond do japim maksimumin edhe njëherë, në përfundim, shfryzoj rastin që ta ceki, ne si fond do bëjmë maksimumin që t'jemi pranë qytetarve, dalim në ndihmë qytetarve për nevoja që kanë në këtë situatë të vështirë. Gjithashtu, pjesat që u intereson mjekve, do punojmë në përmirësim të cilësisë të shërbimeve shëndetësore, po edhe të kushteve të punës, të vetë personelit mjekësor. Fokusi do t'jetë në përmirësimin, apo të kështë thonë në modernizimin e shëndetësis, të kryojmë një shëndetësi ku letra të kalojnë histori. Pasi që letra apo formularat e ndryshem janë një pjesë që mjekve, personelit tjetër mjekësor ju merë shumë ko. Ne duhet shkojmë të ndërtojmë sisteme të informacionit mirë strukturume, që të kemi dhona detale, sakta, koncize, për çdo qytetar të vendit. Të kryojmë një database, të kryojmë dosjen elektronike të pacientit, dosje e cila do t'i shërbëj shtetit në menaxhim më të lehtë të shëndetësisë, në njohje edhe mundësi për preventiv të situatave të ndryshme, por njëkohësisht edhe pacientëve do t'ju apo qytetarëve do t'ju siguroj shërbime më cilësore. Dritor, unë ju uroj para së gjitha shëndet. Ju faleminderit që ishit këtu për ne dhe për shikuesit e emisionit Provita, dhe besoj se shikuesit tanë patën çfarë të dëgjojnë nga një drejtor i Fondit Sigurimit Shëndetësor, i cili tash një muaj më veç po zbaton këtë funksion. Ju faleminderit edhe një. Faleminderit Sevdia, ishte kënaqësi. Gjithashtu. Shikues të nderuar, falendrimet shkojnë edhe në adresë të juaj, dhe si çdo fund vit edhe kësaj radhe, në emisionin e ardhshëm ose të fundit të këtij viti do ja kushtojmë reformën në sektorin e shëndetësisë, gjendjes momentale në sektorin e shëndetësisë, por të
ftuar, domethënë dojen nga Ministria e Shëndetësisë ose Fëmijësisë së Vendesministrit të Shëndetësisë dhe besoj se gjithë do jemi shëndoshë mirë dhe do jemi këtu edhe të hënën ardhshme drejt për drejt. Ju faleminderit që ishit edhe sonte me ne.